Ishte i zvogël e kam, mund sesh. Po dhe, që ka thonë njerë zase u habit, adhe se më keshë, nuk të takshirë se kumë post takimin me ta, adhe në shumë kjutë, kështë. Punën... Më drejtom. Hello, o, ty djollë. E ka post punën e alkoholit, tha, unë e tha alkoholit, tha, nuk e pi, po veç birra pi, kjo kërët i hanë, tu unë i lanë, po veç boks, tha. Qështë i vjekë? Okej.